Hajde. Me cilin muzikant kishe zgjedh me bo muzikë përveç Agonit? Edon Ramadanin, kunatin tem. Nuk, jo, jo, të lutem jashtë familjes. Ue, no, zot. Okej, okay, Artan Recepin. Djali Hoxha, zane, se të jo. Më falun, jë mësu vesh me familjar të të ndrina. Kom, adin, për një me pytje fështirë, se une punoj shumë me shumicën pri muzikantav, me Artanin, me Gramozin, me Argentin, që jënë super instrumentist, e kështu që të pytjet jënë këgja me spes të këngëtari ma i mirë shqiptar. O, zoti ma. Që po që duesh me thonë, se shkoj të e përsërit unë pytjen. Shprej sa gashi. Kënga që e këndon për shpirtin tënë gjithmonë. Sonte nga grupi Marikona. Dhe pse? Se më pëlqen shumë edhe qëtë shumë e kërkojnë, njerë që i kom klienta me vite, edhe në jarë me ndojnë që është kënga jam. Po e nga bërnë me këndu atë këngën tonë. Unë jo nuk është e jam, jo është e vullnetit, grupit Marikona. E, vullnetit, besë të ta kemi këtë jo. Uroj. Rin, shembullin e kuj duhet me ndjek muzikë të na? Oh. Kemi shumë, pomenaj, shumë artista që duhet me ndjek. Unë për veti kësha ndjek, tash, nëse kësha do është, me uni mirë edhe Dua Lipën. Si shambulli miri, menagjimit mirë edhe kështu po, që super është super, duhet më krenu. Qika po ecë, mos ka fjallë për folin, po fol bota. Bash. Agon koha për ty. Me cilin këngëtar, këngëtare, kishe bo muzikë për qef, me shumë, shumë, shumë qef, por nuk është Asedoni vllahut, as Rina këtë në listë. Unë këm pas fatin dhe këna si në karjerën time me përfërmu me shumë. Po, me që ta është dykon, do është ta gjithmonë më ka pëlqy mënyra si se ka përfërmu live Afri Muqiqi dhe këm pas fatin derin që tani ma jam edhe në grup me të, kështu që kisha përmenda ato dhe nuk përdi, mjafton dështë? Mjafton. Instrumentisti maj mirë shqiptar, shto këtu përveç Edonit. Se edhim që është maj mirë. Shiko, nuk kisha dështë mi vequ cili është instrumentisti maj mirë. Na po dojmë. E po tash nuk mundesh. Ani, okej. Okay. Sepse janë shumë zhonëre, shumë zhonëre. Edhe se cili është një zhonër, ndoshtë maj mirë. Dikush tjetër e preferon një zhonër. Ka shumë stilet muzikës, shumë loje, kështu që nuk isha vequ. Instrumentisti maj mirë shqiptar, aga. Mirë, për veqej disa muzicientë me të cilët kom pas në knacinë me performu është i pari logaritë. Sej, për shambull, që kemi me rinë vazhdimisht me neve, kemi knacinë në ndirën është nërë klarinetistët më të mirë. A mi afton, me ka një për tajlë është. Mi afton. Se po e kishë ndëgju t'i pytjen edhe një vetër. Cila është vepra ma e mirë muzikore shqip që t'bjen mende para? Po përmendim asë Irina i pëlqen sonte, po thom që edhe mu sonte. A ka qenë e vështirë me hynë treg, edhe a ka instrumentist të rinjë të mirë? Po, gjithmonë, sepse tash ne kemi bo kogja një kohë në muzikë, edhe gjithmonë po dalin gjeneratat e reja, që po janë të mërkullushëm, edhe është knaci me i pa, edhe sa i përket tregut, po ka qenë fillim vështirë. Do të me pranu që ka qenë e vështirë, sepse kemi qenë të rinjë, si çdo i ri që hinë në treg, i pa një uftun, i ka të vështërsit e veta, po me pun, me përkushtim, sakrificë, ja delë. Edhe me brylla. Musu mërzit. A ka brylla? Po, normal. A që musu mërzit, musu mërzit. Jo, jo, si jamë në nga treg, veç e di që treg i vështirë shumë. Po, se shumë them shumë e këqyra shumë. E këqyra për brylla. Se një. Po, po, po. E di se si është tregu jashtë. Mirë, një pytje për të dytë. Hajde. Pa çka jeta kish me qenë shumë e varfër për jashtë të familjen, a gënë? Shumë e varfër kish me qenë pa dashnin që kemi për njën e tjetërin. S'po thëmë për s'po lidhë me personajshme. E kuptova, po. E kuptova. Rin, nuk u dënë mu për sërit, për zizja njëjtë. Pa muzikë. Qështë bëgon së të kujtu muzikë? Ja, qështë ma kaloj. Se bëgon.